Tash oj Luke, mos ki gajle, hiç se hatri qëti sa bie na kemi kështu. Kam raste kur me një familje prej 30 antarëve, edhe e marrëm për me përcjell, se mu më ka radha civil me përcjell shumë. Edhe tash në një vend është një i Gllarevës, Malak, Gllarevë, ka Malak. Edhe dalin dhe më thojnë, doj me dalë në tonë se krejt familja mos ka, s'ke mo këne edhe me na marrë, thasho, unë e të menu si jenë 5-6 veta, di. Ata ishin konë 20 antarë. Në mes tyne, dy plaka. Edhe në mes tyne pe shoh një nuse me një bebë në dorë. Ku thamë që të konë kjo, a de beba na konë se kemi shku ka shkit, ke shumë i rohë, s'ki shku ka me trupu përveç sa sajde. Edhe po vjen një i tyne i shkon i veshën në uniform, ai ju marrë veshën me grun. Thasho ti djallë, po në kam fmi. Ky nuk dihet ku e ka na kur ase, a di se fmi i vogël, beb, 5-6 muj. Bili si ka pas, qaq. Sikur ta kishëm instalu, ku të vina që ato me kajt, nuk ishe mujt me thonë, që tash nisja koj, po edhe tash që i shoku Sokoli po më hec, tha se ti ke marrë, hec ti për mrapa. Edhe jem dalë, jem shku që shë kom pas automatin, e kom shkoqit se kom pas në cevë, shkoqit dy holla, ma ka bo njona prej tyne, o Luke, dojna mi a dit, ju morëm në qafë. Tash oj Luke, mos ki gajle, hiç se hatri qëti sa bie na kemi kështu. Edhe është e vërtet që as nuk asi o dalë shkave kemi po, e ka dhejtë cigaren. Edhe na kemi hinë malë edhe. Është rast shumë i veçantë, po është shumë rënqesi kur më kujtohet trupi më dridhet se është konë zor me përcjell dikan.